Përshëndetje tonë, mirë se erdhët në një video sqaruese. Për ty, Taulant Abazaj, doktor YT, Taulant Abazaj, a.k.a. Taki. Kjo video është drejtuar veç ty, për as një qëllim të keq, veç një spjegim, një sqarim, ku unë nuk pajtona me mendimin tënd, edhe mos u tut, nuk kom i përdor fjalë të këqija për du me thonë të kom i përdor fjalë antidepresive, kështu mos të kap depresioni, se po na i lënë fëmijët të Kosovës, të Shqipënisë, të diasporës, pa video. Kur të kap depresioni të na të hup edhe vullneti me bo video. Kështu që po ta shtoj vullnetin edhe do vjet, nuk po du me të ofendu kur që hiq, ju, youtuberat, krejt çka jeni, mos t'ju përmendi tash me emna, se tonëve jau di emnat, nëse s'ju kom këshyr bile emnat jau di. Përshëndetje tonëve, edhe fansat e juj, edhe përshëndetje Taulantit, edhe fansat e Taulantit. Me atë video që e ka bo një qarje për mes shikuzve, se i kum pa edhe do videot në TikTok që ja ka nis njerëzit edhe mu përla, para më do mu përla, Taulanti ma i mirë, jo Gafi ma i mirë, jo Meci ma i mirë. Mos u përlani, vlla, mos u merrni ju me neve, pash zote. Arsyeja që be bëj qëtë video është pajtona shumicën e sendeve që ki fol aty. Po arsyeja është për vetëm dy sende. E cilat janë ato sende? Na kemi ledh aty për me bo rating youtuberat, na kemi ledh aty, du me thonë, ishe duft me hi, me na lyp, me foto e me krejt, me na i marr fotot, me na i qit aty, du me thonë me emnat, na i ki dit krejt emnat, që ajo është një arsye, që na i ki qit emnat aty, du me thonë, na ki lyp, edhe nuk i pritu me qel YouTube-in e re, me hi aty për mos me dal aty kuq që e kishi s'po na kqyrti. Ku fort mirë unë e di, edhe tjerë e dim se ty nuk ka mujt me të marrë gjumi, për shembull, pa na i kqyr videot. Për shembull, mu edhe 2-3 muaj mbohen 10 vjet që jam këtë sport, me thonë sport kështu, apo din. Edhe vjen deri te një farë kufini ku të gërditet, kur nuk don mo me bo video, e bën thjesht hobby, apo kupton, nuk të intereson mo. E unë jam qatë pjesën që nuk më intereson mo, si shumica që janë që tash, që nuk i intereson mo çka bot. Për shembull, mu bo që tash krejt subat mu hek, mu blloku channeli, mu nuk më kërset hiq. Apo kupton, se nuk po jetoj mo për qatë send, mu ka gërdit, thjesht nashta edhe ti ki me ardhë të qaj nivel ku ko mu të gërdit, ku ka mu të gërdit YouTube-ja. E zgata pak ma shumë, du me thonë edhe diçka. Nonën ja kajsha kur na i mledh një vend për me na i vlla emnat, nuk të heket copa. Taulant Abazaj, i thirrun Taki, nuk të heket copa, vlla. Ky është i mirë kështu, ky nuk bën kështu, edhe ti ceki fjalë tuja. Shqipe, kjo është videoja veç rating, nuk ka hate, s'di as çka ki thonë, se kum haru, se para një jave e kum bo reaction live, se bëj live. Nëse nuk e dini ju ku bëj live, e kini Twitchin edhe kini Kikin, mundi me shku poshtë edhe me ma bo follow aty ku bëj gati çdo natë live, plus ko me dal një kongë e re, a ko mu kon diss, a s'ko mu kon s'di, veç ko me dal një kongë e re, kështu që bëma një sub edhe bëma një follow. Taki, kështu shkurt për të thirit Taki. Po më shtin me kesh para se më lidh temës, du me thonë, s'na ki njoft me demek, aty na ki mledh, na ki komentu, s'po na këqyr, nuk ki kuq aty, e je hi me na jep notat çka me bo na. Du me thonë, ti duhesh, ti na ki këqyr neve, edhe ki pa që si na aktiv, e po thush s'piu këqyri, e duhet një përmirësim. Për kritika në rregull, mundesh me thonë jeni dembelav, nuk po bëni mu video që keni bo, edhe okej. Edhe YouTube-ja nuk dohet në gaming, se ti e ki kuptu ndryshe. Që tash nashta ki thoni kum qel 4 channela, edhe je kap tash në 4 channela, i ki bo temat ndryshme. Po sa ko me të zgat kjo, nuk di. E për me mbri ti 1 milion suba, ki me mbri edhe inshallah i mbrin sa ma shpejt, se po kom qef me arrit dikush, diçka që është kon i pa imagjinueshme në atë kohë ku jena kona. Shkojmë tash tjetër. Ti e ki nxon YouTube-in, kur i ardh në YouTube, ti e ki nxon YouTube-in të flajt. Do me thonë, YouTube-in e ki nxon të flajt. Na i kena ndërtu krejt, na i kena bo krejt, ti e ki nxon të flajt. 5 vjet jom kon i pari, që dallimi mes meje edhe mes teje. 5 vjet jom kon i pari. Kur kuj nuk i kom shku une, me thonë, ose me bo naj video kunq, une jom i pari, une kështu, une ashtu, une. Edhe aty në fund video se kishe pa bo. Kë, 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 kur na ki notu, kur u ardh te vetja, ki thonë, e di për mu kishit thonë këtu nelt. Kush kish thonë? Shikues të tu po, shikues të mi jo. E as youtuber atjerë nuk ti shonë thurë. Nëse këqyrim YouTube-en për pos subave edhe shikimeve, në rregull është, tonë mundem me ta zgat dorën. Po nëse këqyrim sa kena na vullnet me punu, edhe me vazhdu me punu, edhe me bo video, atëre na i kena fajet. Apo kupton? Na vetë i kena fajet. Pse e kena lënë onash, po ta shpjegoj edhe një send unë ty pse. Na na tu jetu në Kosovë, po ta shpjegoj diçka. Uh, na u duft mu kap gjithka për me fitu naj, naj, naj pare. U duft mu, mu kap gjithka. Mas pari u kem kap YouTube-s. Kur e na ardh na, po ta, po ta garantoj, në qatë kohë kur e na kon na, nëse ishe marrë ti dy muj dit pa pagesa në YouTube, që e ma kryt. Dy muj dit. Ti, në shimo, na e na marrë, une, mas një viti, i ko marrë 70 euro në YouTube, mas një viti. Tash, ato i marrë dhe pa u munu hiq. Apo kupton? Uh, ti, me qatë vullnet, kur e kishe pa, që s'paguhesh, e kishe lon krejt. Du me thonë, na e na konë të fort pi fillimit, e kena ndërtu rrugën pi fillimit. Ti e ki nxon YouTube-n tu flejt, jo ardhë në kohën kur une i kom postu 10 video mrenda vitit, se kom bo live stream Trovo, une edhe plot youtubera tjerë. Kena bo live stream Trovo, edhe që aty na ka që aty na ka ecë ma mirë, që aty kena fitu për që ata e kena lon onash këto. Ti, edhe me mbet pa punë, edhe pa YouTube, ti i ki prind, i ki vllazën, ti i ki ton, nuk mbet keq. Na u duft me kap, dika ku ka pare pak ma shumë, për mu kap aty, për me pas nesër mbas nesër më jep këty në të shtëpisë ose mi pagu fakturat, apo kupton çfarë po du me thonë? YouTube ja s'muj keme na i kry qato punë. Tash nëse bëjmë çdo ditë video në YouTube, ajo na i kryen këtë punë, na i pagun, apo kupton? Po ti sqaroj edhe do sende. Edhe një dallim, ti edhe une. Une kur i kom pas, leja 90.000 suba, ose 80.000 suba. Kur ka bo qaj tu, ti buja YouTube, i ka pas 50 shikus. Une o marrë të ai. Ajo është dëshmitar. Une o marrë të ai, edhe i kom shkru, ti bu ju kom lajmëru. Une, nuk jo marrë une si i madh ashtu në atë kohë që jam kon me dal me bo video, ja une kështu, ja une kështu, nuk jam shku, po unë i kom respektu krejt. Edhe që tash i respektoj krejt, veç që nuk i kqyri krejt, se nuk më interesojnë mo që ato videot. Sidomos videot tuja që i bën ti, apo kupton? Shembull ti me bo, çka dush video ti s'më tërhek, se më dokesh diqysh, s'po di qysh me të thonë, mos, mos me të ofendu, në i fjalë antidepresive, s'po më pëlqen vëlla në mënyra që shprehesh, në mënyra që i qet fjalët nuk më pëlqen. Vëlla s'din as me bo muhabet, s'din s'din me fol, du me thonë taman je për 5 deri në 8 vjet. Se ti bojnë 10 vjet na kqyrin neve, apo kupton, taman je qashtu, se nuk je pjek hala. Nuk je pjek hala edhe nuk kupton. Ti menon se YouTube-ja është veç gaming. YouTube-ja nuk ka gaming, po është thjesht platformë që ta mundson ti me bo çka dush ti. Apo kupton? Çka dush ti? Po ti, bash po du me ta tregu një rast, një rast kështu ta kthejmë pak hajgare se unë mos u prek një se unë jam tu bo kështu video, po jam tu bo, du me thonë, nuk jam tu bo veç një sqarim jam tu thonë. Jam kon një ditë tu gra kerr. Edhe shtu në mahall, ke një kerr para meje një kombi, po ke tu fol me dikon edhe unë mbas kombit, ku po kalojnë do thmi. S'ma merr mendja që unë kon uh, sa i kanë pas, ndoshta 8, 9 vjet. Ta u lan ti baba, alo dhëmë që kishin dalë mirë be. Ta u lan ti baba, ta u lan ti baba. Thash ani, bravo, nuk di thash çka i kom bo unë kujna vlla. Uh, a ki thon ti, a ki fol ti diçka keq për mua, jo, po ata janë ata fëmija që shkruajnë komente se si publika jote për shembull as nuk din mirë me shkru se e jep prindit, thot shkruma që i jep prindit telefonin i thot shkruma qët mesazh se po du mi thon këtina, du me thon qa që i ki të vëgjël, apo kupton? S'po di a je tu më kuptu, për që ata ki ma shumë të views se punon me thmi. Edhe më vjen mirë, më vjen mirë që është dikush për youtuberave që na ja, që na i, i jep thmive knaqësin edhe ja u jep ato që dojnë ata, apo kupton se na i kem, i kem lononash. Po, po dal pi temës në tem, e ma bën çaj ta u lan ti baba, ta u lan ti, po thash çka i kom bo mor vlla një, çka i bona vlla, kujna i bona, çka? A, a i kom dikujna faj unë? A s'po bëj mo gaming Minecraft a Roblox, a Roblox kom bo kur, a? E, ditën e dytë, pishaun ata thmit opet aty, po i pigroj ka dale. Edhe pe qeli dritarat. Ta u lan ti baba, ta u lan ti baba, ta u lan ti baba. Thash, pse baba, ajo me i mirë, ai ka ma shumë suba, ajo kështu, ajo kështu. I pata një 2 euro tima. Vap 2 euro. Me që tha ti e baba, çfarë të Holandi se këshiri mo? Apo she, më shtini me kesh aty që qysh është lehtë me manipulu me thmi. Ti tash me bo me thonë naj fjalë të keqe, për neve, krejt thmija qonë, a, bu, bu, tu, tu, tu qu plun, apo kupton? Po, mu nuk më bëhet dert, as gafit, as ti buz, e as Endritit, e as ati, e as ati, e as ati, e as ati, që s'jau din ti emnat, çka menon ti për neve, jo ti, po kur kushiq, unë e di çka bëj, unë e di çka unë e di çka punoj, po më konvenon ma mirë me bo live stream, aty këtu najherë kur e du me bo naj video, e bëj, po hupi shumë kohë tu e zgat, se s'po më kujtohen shumë, shumë uh, fjalë që ki thonë, uh, tjetër herë kur të na qet te youtubera, mundësisht mu mos më qit hiq aty, se s'po du me më llogarit si youtuber hiq, mos më qit hiq. Po jep ju njerëzve vëlla respekt, jep ju njerëzve respekt. Jep ju njerëzve respekt përmendje o emrin, jo ky. Ky është qipe ky, e aty më sheft para se me bo videon, Meci, lypja fotën daje. Gafi, Tibu, Endrit, Dardi, aty këtu, këtu. Për, për gjithë konë kishe pa gjetë fjalë, ti me më qitë mu, a jam super, a s'jam super, a, a, a kush, kush je ti vëlla, me më qitë mu me më notu. Ajo është veç mendimi, ajo është veç mendimi yt, sa që lun rol te une nuk lun rol. Po veç qaj respekti që u dufte me thonë respekt, respekt. Uh, s'ma merr mendja që e patë naj fjalë de, depresive, kështu që me të lënë depres, depresion se une e foli ka njerë kështu Moti kom eksperiencë unë edhe beef me hi me ty, apo kupton? E s'mun ja del as ti, apo kupton? Po thjesht une nuk i kom vjet që merrna me ty, veç po du me sqaru një send. I natin ty kur kush nuk ta ka, pi krejde. Se thjesht nuk ju intereson a bën shqip, a bën, a bën anglisht, a bën gjermanisht, a çfarë gjuhë e bën, nuk ju intereson kur kuj hiq. A qysh me ta, a bën vlla mu kthy kokë të gurit, edhe me marrë një asi kështu, me që kish në tru me ta vizatu që si ha kur kujna hiq çka menon ti ose çka fol, apo kupton. Po thjesht E dim që na ki kqyr, para 10 vjetëve ti i ki pas nashta sa i ki tash 24, 25, para 10 vjetëve i ki pas 14 vjet. Po ti e knaq bre kur janë këta të shtëpisë, ka të kanë thonë, ki thonë mami babi ka qitë me që videon e re, ka qitë këta youtubera videon e re, e, s'po du me flejt, e, nuk po du me flejt se lëshomani mecin ose s'flejta hiq. U duft me ta lëshu mecin, me këqyr mecin edhe me flejt, ty me të marrë gjumi. Edhe je qu, si je qu, ki pritu mu qu mu vesh me shku në shkollë pa, pa, e rebo, pa e bo repeat videon teme. Apo kupton, unë e di atë sen. Po ti duhesh me pranu, ti duhesh me pranu. Qa unë po pranoj diçka? Krejt video sa i ki ti në YouTube. Ndoshta 2 minuta të kom kqyr. Se më ka dal aty, s'kom pas qare, më ka dal. Krejt video, unë e pranoj. Du me hi bash, dhe të zgat kjo video, se kam interesant, se dhe të më kujtohen, dhe të më kujtohen do fjalë, Edhe sub ko me ta bo, a? Po, po, a prite, unë me ta bo suti. Aj, kë, kë. Në rregull është ti që pe bën që në rregull është ti që pe bën që të punë. Unë të unë të kallzova se mu kanë hek vlla, mu kanë hek komentet. Bo video Roblox, bo video Minecraft, bo video Fortnite, mu kanë hek, apo kupton? Ishalla të zgatë edhe ty se e ki shpërnda veten e ki shpërnda veten shumë e, ki thonë edhe atë ditë në katër vende. Ishalla të zgatë që kaq shumë. Do me thonë ti që një 5 vjetje, ti që një 5 vjetje në YouTube. Të shohim na ku je edhe 5 vjet. Nashta me suba po, po me aktivitet jo. Ta ulante youtuberat shqiptarët, aha. Pasha Allahin e madh. E pasha kond kom. Telefonin e kom në rregull. Telefonin e kom në rregull krejt. Po si të lëshova aty u blloku, që? Jetë që? S'po punon. Pasha Allahin e madh. Taki mos po merresh me magji. Ha taki? Shka. Amo, bëni çka të bëni, mos gaboni. Bëni çka të bëni veç mos gaboni. A e din qysh është bre une kur të kqyri ty? Osht njejt se ti hala s'je pjek. Une po të shoh ty ti hala s'je pjek, po ti s'mundesh me ta spje, s'muj me ta spjegu qështu. Pa djava une ty të them se s'je i pjekt. Ti se kupton ato. Po veç a din qysh e kupton, si me ardh tash një 5 vjeçar me të thonë ty diçka ose 6 vjeçar. Jo Toland bën kështu, jo merru kështu, jo merru ashtu, jo kështu. Edhe kjo këtë videon ti normal se se ngon, po këtë video që e ki bo, unë e kom kuptu se është kungj. Nuk ka kishe pi bëj rating, po kungj. Do me thonë, kungj me stil. Apo kupton? Kush e kupton mirë, kush se kupton, shikuesit tu nuk e kuptojnë. Unë e kom arrit me suba, që ku jam ardhë une, vendin e parë e kom nëzonë, e kom qujt veten lider, lideri kujna e vllati. A din sa mija channela janë ma shumë se ti, ma shumë se une. Tash ata lider ata. Ti aty je veç për veti, për mu s'je. Nëse je për mu vlla aty, bima vlla një da, dama një pjesë aty, apo kupton? Nëse je për mu aty, edhe nëse je për tjetër kon, ti aty je për veti. Inshallah e aty edhe 100 vjet. S'po të ofendoj shumë se s'ki ofendu. Ku mbetem? Te ti. Stik Taulant taj, Taulant Taki Top. DR J T Taulant Abazaj aka Taki. Thuja ti shokit tënd se veç këto janë fjalë mos qartet, mos del pikolibe aty me le. Youtuberi shqiptar është duke vdekur. Ti e ardhë me qu youtuberat, quni. Pse s'po bohesh vlla ti, qaq bënu i pidhnonizu, me thonë, pse s'na ki kontaktu, pse s'na ki kontaktu, a din sa ma mirë i shkon, me na kontaktu me thonë, ej, po du me ardhë në Kosovë, qështu, qështu, po du me bo një video me ty, po du me bo një video me ty, po du me bo video me atë youtuber, a din për çfarë respekti kishe pas. E jo qështu, apo kupton, edhe mu më kish ardhë mirë, edhe unë nesër mbas nesër, kur djot që je në Kosovë, hajde qëtu në podcast e une. Hajde, veç boj muhabet. Ndija muzike në background, a është farë Star Wars, a është farë drame, a është farë regjisori Steven Spielberg, a çka është ky? Christopher Nolan. Mirë se erdhe Shqipe te kanali Abazaj Top te kanali ma i harruar dhe i lanët anash që është Abazaj Top. Ku këtu I lanët, i lanët. Unë po të kuptoj se ti e rrit jashtë, për qëta unë s'muj me të ngu vlla, se si e ka i, si e ka i thu fjalë të mirë, burr. S'po më tingllon thjesht për vesh, burr. Po bëjmë video, mirë po kur po bëjmë, po bëjmë të mira. Ah, okay. Qa ka me thonë Shqipe sot, s'po du me bo shumë dramatike, se është çështja shumë Inshallah eri të ndi. Që pi moti kum pas qef me bo qëtë video, po thëshëm hajt nesër, hajt nesër. Personale, tar që është edhe jerë dita. Prit. Po du me fol për YouTube-in shqiptar. Edhe nuk jem të baj gare send, nuk ka asnjë send personale, nuk ka asnjë send që e kum drejtu personalisht dikujt. Po thjesht të gjithëve. Po flas për YouTube-in shqiptar. Ai zot, o zot. S'ja kom drejtu kur ku hiq, po thjesht të gjithëve. Pe 2020-ës ka fundi 2020-ës që Ja nisi boleshizmi ashtu quajtur. Që atëherë fort nuk e ku marrë vesh, po ka fundi 2021-ës që i bjen unë gjithmonë e tham që 4 vjet, tamon që jem në YouTube, që 4 vjet ku mujt shumë sende me analizu në YouTube, edhe kum po, edhe që ta gjithë youtuberat e mëdhenj që janë, i Thune emnat, thune emnat, qëre, qëre, kur do me na i thonë emnat, pe bën fytyrën kështu. Ma babush, ma shaci. Kajna, që është, s'di as një fjalë gjermanisht. I di do, po s'po mbin mend që tash. një kështu me emër, Qysh, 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 qysh? Kanë dalë videot e ty dhe që ta gjithë youtuberat e mëdhenj që janë i një kështu me emër edhe normal më kanë dalë videot e tyne shpesh në explore page, në home page në YouTube. Kjo është rena më e shpifur. Po ti vet ki hi aty, ki këqyr, ti inspiru për neve, pse ren mor burr? Njeri 150 kila me rajt burr. Kju. Kanë ik gjithë. Pse po të intereson ty vlla kur na, shembull, na jena kon aty, edhe tash kena ik. Qa po të intereson vlla ty i drejtova pak komën se edhe telefoni mu rëndu kur e lëshova se ky heavyweight është. Çka po du me thonë Shqipe është se nashta dikush e merr si shaka këtë video Ose dikush preket Ja nisin hejterat ose ja nisin fansat e qati youtuberit me mu gjujt Që kjo as pak kjo video nuk është për qato Po kjo video është për thjesht une. Me shprej mendimin tem, çka po shoh, Ani, edhe çka është e vërteta. ani zemër, u bo taki. Kyçi, kyçi. Që YouTube-i shqiptar ka vdek. Në qoftë se ju nuk besoni, atëherë më tregoni. Pasha Zotin. Tregoni në komente. Se cili youtuber është ma aktiv se une. Qe, a je tu e pa ti tash? A je tu e pa ku dul? Mas pari erdhna, me, pju tregoj kështu, të zbukuron, thot, mos e merrni personalisht, mos e mo kështu, mos e kështu, tana ja nise nxirr thikin ose sakicën edhe ti hin. Tak, tak, cili o ma aktiv? Po si intereson kur kujna vlla, babush, si intereson a i bën ti 100 video në ditje, a i bën 2 video në ditje, si intereson kur kujna, bo video për publikin tënd, babush. Apo kupton? Mu po vjen keq, se i kom ka gjë do vjet ma shumë se ti, po vjen keq edhe për një veten shumë i ult me ra nivelin tënd une. Me thonë me ra nivelin tënd me të komentu unë ty. Se për mu hiq kur kush i sje, a i pate 1 milion a 500 milion a, a qa i pate, për mu kur kush i sje hiq, as për ato, as për ato, po, po të them qështu në emën tyne, që tash me dal une, me thonë, cilët youtuberat po vinë me mu, cilët me Taulantin, pi përdorim tash fjalë këto që ti i kupton, se ti i kupton këto fjalë hajde shtyje, më tash ton vin te une, kur kush, kur kush nuk vjen te ti. Kur kush, hiq, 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 kur kush nuk vjen te ti. Edhe ti e kishe një herë në vjet, po të kap ke ajo, qa po di une, sa herë kishe smundjen e pranverës, a verës, se edhe vjet ishit pa qu ty edhe ai, ti edhe ai shok jot, gati një vjet në botë tu fol diçka për neve, pa fol na kurgjo hiq, vëlla. Dul njeri më shajti, mi shajti krejt e krejt, pa, pa fol unë kurgjo, ai jarani jot. S'di vëlla çka keni ju burr. Ai hija jote, jo jarani. Dhe jo as pak nuk jam tu e dash vetin me qit me një pozit lart, me thonë që Taulanti aktiv, kinse ky pja, pja rrit vetit morrin, jo. Ja, jo, ja, si, si. Thjesht po bëj pyetje, thonë qit video jem tu e bë për kundrazi, që mu ngrit youtuberat e tjerë sa ma aktiv me qenë. Po ty nuk tha kari për neve a jena aktiv a s'jena. Mas pari po thu s'piu këqyri, tash qaq ta ndin ty për neve, se po don me bo ti me demek me na jep ti vullnetin, inspirimin, me ja nis na me, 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 me punu. Ko, ko, ko. Ma shumë video prej tyne. Jo veç unë, po dhe fansat e tyne, janë të shpru me ta. Ajt, dhe një pju pys, më tregoni, Hajde. cili youtuber është ma aktiv se une? S'po flas veç për një kanal që e kom në YouTube. Plot youtuberat i gjoj ma aktiv si ti, që s'janë shqiptar. Po te katër kanalat. Katër kanalat. Abazaj, Abazaj Vlogs, Abazaj Top, Taulant Rosela. Katër kanalat. Qa kjo, qa kjo Abazaj Vlogs? Më tregoni, cili kanal ma aktiv? Tregoni! Hini filmave. Cili? E para, Taulant, jam të fol kështu direkt, ë, thjesht që është më ki kritiku ti mu, edhe qysh nuk më ki respektu, unë po t'i thom do fjalë kështu, a din mos të mbet ty hatri. Apo kupton, flaj sonte mirë babush. Hiç mos ta ndin. Flaj mirë. Edhe ju fansat e ti flani mirë, edhe mos gaboni me shkru keq aty, mos gaboni mos me shkru keq aty te unë në komente. Shumë e zgata që të video që janë unë. Që ata që janë youtubera, se cili ja ka nis me qit Skin Cluba, Panda Skinsa, Hellcase-a, me promovu. Zotni, po ta spjegoj në ty një sen. Do me thonë, a jeni tu e pa ju shiku se tina se kjo ka e përcillu çdo njonin. Mas pari më dalin aty tha random më kanë dal, edhe i ka pas jam nuk i kum përcill. Tash dul se edhe çfarë video po postojnë, po ky krejt i din për çka bojnë. Ky ky mi ngjem mu e din edhe sa me sa e kom qet dhom. Ky e din edhe çka kom atje përpara, mas kamere. Ky krejt i din. Apo kupton, po ky bohet se din. Edhe ju kuptoni më ju të vëzhlit kuptoni më këtë sen. Aktrim e ka ky, ky, ky është duhet me shku aktor më bo. Në YouTube. Për ju që se dini shqip për çfarë janë këto, Qa po të kallzoj çfarë janë këto? Çdo ditë që ta të vëzhlit që i përmendet ti që ta, me bo çdo ditë video në YouTube nuk mund e nxjerrin rrogën sa mundën me nxjerr me një video të promocionit ose të sponsorizume. Që kjo është ajo. Kështu që le një vëlla njerëzit me punu çka dojnë ata. Çku po tin ty vëlla në xhep? Qa po tin ty në xhep? A mos po ti merr pare ty? këto janë thjesht promo që faqet e case-ave që i hapin, i paguajnë këta youtubera për shembull për video që ata i bëjnë. se po hapin case-a. Unë ato tham, kjo nuk është kurgjo gabim. Që ata Fali, nashta s'mundeni me ndi mirë. Legale ose nuk është asgjë mashtrim, po thjesht nuk është YouTube-i për qëto. E për çka është YouTube-i? Për çka është YouTube-i? Hajt, kallzom ti mu, për gaming, apo? Nëse don me qenë partneri ty në thjesht mundesh me bo në për Po ky s'din as çka tu fol, more, kështu se do mu kon partneri tynve. O, sa minuta o bo të heci, vlla, se balli o marrë, që tu, që tu u tranova, burr, partneri tynve. të tjera qenë me bo live stream si Twitch, Kick, Trovo, atë Ky nuk din me spjegu. Ky ka dasht me thonë që se doni mu bo partner me atyn me m'doket skinsave që i reklamoni, shkoni në Twitch e në Trovo ose në Kick. Ndoshta çato ka dasht me thonë, e unë e pe keq kuptoj. YouTube-in e kanë bo bro sikur është një platformë shumë e thjeshtë. O, sot. YouTube-in tha e kanë bo. Kush bre e ka bo YouTube-in, çka e ka bo më punën qës channel temin, daç shkoj në hon, daç shkoj në 200 metra ndër deti, daç luj shah, daç të komentoj ty, daç të komentoj ato tjetrin, daç bëj live stream YouTube, channel jem është vlla. Ti nuk je vlla drejtor YouTube-s aty me qitë ligjin ti çka duhet me bo njeri, çka s'duhet me bo. E qëtë për shembull një video të lujt, lujna, një video e bën të lujt të hop case-a. Unë s'pe kuptoj YouTube-i është një platform ku njerëzit e krijojnë një karrierë, postojnë një video me rrit kon audiencë, me bë content mirë, apo postojnë video Qëto e ka 100% për Shqip Gaming, këtu ja ka fut Shqip Gaming. Granit, e mbajsh me shnet. me përzi, me lojna, me LK-sa, me qësi sene. Edhe mu Shqipe, personalisht mu, më kanë qu Panda Skins, Hellcat, këta më kanë qu një mail ofert. Taulant Abaza, i interesuar që na me të pagu ty, ti me na i qitë faqen tonë që po hapish case-a. Po, s'kum dasht. Se e hupi pastaj fomën teme si O, nuk i hup me 10 video kur gjo heq babush. Po ti e kopil, ti i ki qel 4-5 channela, në të ardhmen e afërt ti ki me qel case-a. Mbajeni mend ju, në të ardhmen e afërt ky ko me qel case-a. Se i ka qel 4 channela. Kur ti ofrohet 5.000 euro për 10 video, biri ko paret. YouTuber. Apet po thëm parja e lakmush me dia mo, jeni të prish karrierën e ju jo vlo. Unë për shembull që pe marr shembull shqipe nuk jam unë Dia, youtuber Taulant, jo është një shikus. E unë po ime këshyr një youtuber shqiptar, jem fan se tina. Imja këshyr videot, e shtypi çka po lu naj e shoh videoja që e poston naj është tu hop case-a. Në rregull ti taki, se po të këshyri që shtu që drejt në ftyrë, po të këshyri në gati babush. Shaci. Ich verstehe, was hast du ges was, was du gesagt. Ich verstehe. But kannst du verstehen, was unë e kom me të thonë ty. Nëse ti je fans i dikujna, edhe e këshyr një video tina, ai nuk i poston çdo ditë case-a. Qatë ditë nështë ta poston case-a, nesër vazhdon me ato. Qatë ditë që s'të pëlqen ti diçka që fut. X aty edhe u kry muhabeti. Shaci, versteheni, nicht verstehen. Ose po më dhe më bro, po më dhe më sen, s'po du me ishti sërt në list, po kur Ky e ka marrë YouTube-ën shumë nga të zemrës. Ler koft ky me marrë një copyright. Ler koft ky me pakon atë periudhën kur i hupshim na ka 1000 2000 suba në ditje. Ler koft me pakon ky atë periudhë. Pisho, në shtetin e Serbisë, youtuberat, të gjithë janë aktiv. Të gjithë youtuberat janë aktiv, edhe morrin shumë viewsa. E pse vëlla ti pikëqyr ata, tash po do të ta krahasu neve me ta? Apo thom, po më vjen një not, okej, që unë e kom shna mut. Mos më kon une, cili youtuber është më aktivi edhe më i forti. Për çka je më i fort babush? Për çka e babush je më i fort? Kqyr më sy kur je tu fol mos i kthe syt të poshtë. Për çka je më i forti? Që ki suba edhe që viewsa, merri amanet edhe qëto viewsat mi merr mi. Posh zote. Shratë merr gjumi ma mirë. Ma i forti. Ky është asi thmije që e kanë bullizu në shkollë. Së më pëvrej qëto. S'ja ka ras kur ku hiq, s'ka ndajt kur kush hiq me to. Do me thonë se kanë lujt futboll. Ju nda një grup këto e kanë lonë me ndajt me qika. 100% se qashtu i but është. Edhe ky non stop ka qef, ka pas qef me arrit diçka. Tash ju ka jep mundësia këti edhe mu mu ka jep mundësia me ul vetën në nivel këtynve që veç në kamerë mundën me arrit diçka, se në jetë reale këta s'din ky një shraf me ta qel nuk din. Apo kupton? Këta janë bullizu, ju ka jep rasti me arrit diçka, e kanë gjetë veten aty ku punojnë mas miri, ku janë ma të mirë, me lujt lojna edhe me lavdu veten. Se kur kush si ka lavdu këta, për pas këta të shpisë, se me këta s'rin, ky, që që tash, dy kom t'i prej nëse i ka ky dy shok, që, dy shok nëse i ka ky, jashta YouTube-es, po dy, edhe jashta familjes vet, nëse i ka dy shok, dy kom t'i prej. S'ka ky babush, kjo është qasi shaci i but. Këto janë hala të e rrit, hala janë të e rrit. Edhe më merr mendja se ky kur do me postu far video që tash shkon në vet babën a, a mundet se hala merr leje te baba, apo kupton? Ani vëlla, bëma një call Taulant sot, kur e kqyr qët video, që mos harro ma kqyr me Taulant Abazi dhe del aty kuq, jo me çel një. Edhe bëma një call, edhe hajde pe bojmë unë ti një video. Pe bojmë unë një video te une, edhe ti një video te ti. Hajde. Kjo nuk ka beef, ju, shtrumfat e vegjël, ju, që pe përcillni këta, kjo nuk ka beef, kjo nuk ka dram, kjo nuk ka të bëj me inat, me kërkon hiq, kjo ka të bëj veç në sytë e mi, personalisht qysh më ka pa ky në sytë e ti mu, du me thonë, uh, si jam aktiv, uh, ky, edhe më ka thonë ky, Apo kupton, me demek nuk më gjet. Tash qysh e shoh unë me sytë e mi, unë e foli. Njoni e len YouTube-ën shkon Twitch. Bën video në Twitch. Gafi! Në YouTube hin kur ti quhet. Mas Normal, mundësi ti ka. Mundësi ti ka. e gjashtë e poston një vlog. Ani. E poston një video. Tash vjen Ai tjetri ka arru YouTube-in krejt. Nuk e di as ka është. Fansat e atina nuk e din ku o ky. A po them shqipe është jeta atyne. Unë po flas për YouTube-in, çka bëjnë ata? Po qysh e ka bo mër vlla, ky ky e ka bo qët YouTube e ka bo obligim babush. E ka bo ky këtë YouTube obligim është, ky po vun edhe për fansa, po ti thuj unë jam fans vlla qit një video çdo ditë se t'ju kqyri, apo kupton se ti duhesh me thonë, qit e me një video, qit ai tjetër një video, qit ai tjetër një video se po du me ju kqyr se s'ki ti. Ti s'ki çka me kqyr burr. Unë, që se jam fan si qatë youtuberit, e unë s'di sen për ton ku është. Bro, çfarë youtuber? Pasha zotin nëse, nëse e kom kqyr qët video, mos dal deksha që tu qet, tu e bo qët video. Nëse e kom kqyr. A e thash Kjo fans që dul, pasha Allah nuk e kom kqyr qët video. Pasha zotin. Mundet më konaj. Ajde, më tregoni shqipe ju mu diçka. Unë e Taulanti, po zhduk na pi YouTube-ës. Pa ju tregu ju vesen. Po? Çka mendoni ju për mu? Hiç s'mendoj as ku je këtu, se për shembull unë, unë s'mendoj a bën ti video, a s'bën. S'mendoj për ty se jeta jote nuk më intereson. Tru, ku o Taulanti, mos i ka ndodh naj sen. O zot, pse s'po qet video? Une, sa herë jem kon jashtë YouTube-it, kum shku pushim, gjithmonë e keni pas në community tab. Ju kum thonë shqipët e mia për shkoj në Kosovë, jam pushim. Shqipët e mia Për me punu, halal të koft, duhet me ta zgat dorën, me të thonë bravo bac, ki punu, ki arrit, bravo. Po mos prej tash prej neve që jena 10 vjet aty me arë mu, mu shtyna, unë shtyna as me ty, as me kërkan hiq. Unë shtyna babush vetë me veti, shtyna. Sabah qona edhe i thom meci, qa mundesh ti më bo diçka sot që mi thonë vetit sot jo ma mirë se dje, ose bën diçka, apo kupton? Une veç konkurrent e kom veten, kur kën hiq se shoh konkurrent une, apo kupton? Qysh po ta spjegoj pi pikpamjes teme. Jam smund, s'muj me postu. Amo nuk mundesh ti mu zhduk për YouTube-it vesh qysh të qohet. Po, po, qysh më qohet zhdukna? Ton kanë ro, youtuberët disa. Mu po më dhem për pse serbët nuk kanë ma të fortë se na. Shi bre ku na krahason, po pse se more bre në shtet tjetër, bab. Platform, apo thom shqipe, s'po kam qef mi shtin lista ata në atë aspektin politik si sene, po thjesht, pse, pse veç une mu konë, po mujnë edhe tjertë mu konë, se na shqiptarët bro, a keni pasa zemrën e madhe e kemi kështu, jo na i na. 25 milion shqiptarë nëpër krejt botën edhe ma shumë. Po këtu s'po tregohet. Thjesht bro O vlla ti, a je tu hi për politik, për me ju ndreq njerëzve shpia, a je tu fol për YouTube, ku hine babush? Ka vlla lej qëto muhabete, flej qet, që? Po, gjitha që to Shqipëri po shikohen ma shumë Kosovë. Ndërsa gamingu, gamingu, shqip, Gamingu. challenge, pranki, për neve youtuberat, është zhdu krejt. Atë ka marrë mali me këqyr pranka edhe vlog. Aj, mos të ndin që meci, ku me bu një prank edhe ku me bu një vlog. Ki me këqyr që t'javë bile dy video. Jo me që vjen. Uji giji. Edhe folin keq, po lën floja për mi shka më nrot somë. Po lën loja për fmi, po ti nuk, ju duheni mu rrit. Për që ata që thënë këtë sen loja për fmi, ju duheni mu rrit. Se na si Kosovë, si njerëz kena jetë mbrapa. Tash ju thënë se po fol keq, s'po flas keq për Kosovë e Shqipërinë, po po flas keq për njerëz specifik që folin keq për youtubera që Ne send është të na, se kritikat, mundesh me më kritiku, s'është problem dal me një video pet kështu ta kthej kritik, s'është problem, nuk do me thonë që ta kominati. Apo kupton? Po, ky pi merr krejt sendet gatë zemrës, babush. Ky pi merr krejt sendet gatë zemrës. Se na si Kosovë si njerëz kena jetë mbrapa. Tash ju thënë Taulant pse po fol keq. Kur nuk e nin mecin me thonë, për shembull, mi thonë në këtim mos e bë qëto. Bën e vlla babush, apo të dhez me gaming, bën e vlla me gaming. Po unë s'të këqyri babush, ndash bo gaming, ndash bo vlog, ndash hi formull, uh, ndash hi në fitness, fitness të kisha thonë pak me hi, apo kupton? S'po flas keq për Kosovë e Shqipërinë, po po flas keq për njerëz specifik që folin keq për youtubera që luajnë lojra. Se shkokja aty ne, disa youtubera kanë jetë mas. Se YouTube-in e gamingun e YouTube-it, si e, content creator e morri si budall na që bojna që lujna si O, nuk të merr kurkush për budall, babush. Nuk të merr kurkush për budall, po veç që po të ty që ky meci. Të gërditet babush, se më të e këshyrë që tu. Të gërditet babush. Të gërditet, s'mund, s'munsh me luj lojna vlla. Në rregull është nëse ti lun GTA, në rregull është nëse lun naj luftë ose diçka për të naj, po. Babush, une me të këshyrë ty, të këshyrë Roblox, a ka ndërtime aty, a? Vizatime. S'të këshyri babush, jo une për kush s'të këshyrë që i kam mbi 13-14 vjet, nuk këshyr babush mo. Po, nuk të tham ty, nuk të tham ty ndale. Ti bane vlla, se po të hec bane. Fëmijë, s'di sa procent YouTube-s janë të fëmijët. S'po di shqipe qa me thonë pasha zotën, unë qëtë video kum pas moti me bo. Moti me bo. Qa kanë ata ma shumë se na? Në botë. Unë jam top 1 në shqiptari. Që? Që me shqip ku ma arrit mi bo gjys milioni, te një kanal. S'po flas për Abazaj Top, Abazaj Blacks, Taulant Rosela, që Taulant Rosela ma pak se një muj janë bo 50.000 suba e ma shumë. Po, po më dhimë Ngoti taki. Mos dhimen taki youtubera tjerë. Se po du me përfundu, kështu kështu si s'di as mo qa kom fol, se mos pianisimi përsërit fjalë se 40 minuta mu bënën. Goti. Krejt qëllimi që saj videos, që ki thonë ti, na nuk duhet mu përla, na duhet youtubera mu kthy krejt, krejt qëllimi i kësaj videos këtë qëtu, që tash ku dole. 500.000 suba i kom bo në një channel, me dy channel. Bëni me të katërtit ka 10 milion. I don't give a fuck. Asaj as... Bëni me të katërtit ka 1 milion, s'na kërset babush, nuk na kërset. Po mos haro, mos haro, se koha ndron. Se mundet dikush që hala nuk e ka qelë një channel, mundet me qelë nesër, mbas nesër, për 2-3 vjet me të nxon. Mo e men. Dikush ko me dal, po kur si dihet. Kështu që taki, edhe ju shikues të takit, edhe youtuberat tjerë, edhe ju shikues të youtuberave tjerë. Kjo ke veç një video, një sqarim, se veç më thonë këtina në emën të krejt qëtyne youtuberave, pa fol me ta, po në reagimin që që kanë bo ata në YouTube ose në Twitch, në Twitch ose në Kick, e kom pa që duhet obligim pendi me kthy unë e këti një mesazh, me thonë neve s'na ndin a i kiti 500.000 suba, a poston çdo dit, a s'poston çdo dit, a çka bën, a çka nuk bën. Ty veç bat puna mbar, puno. Shtremno kapuqin taki edhe mos kërset hiq. Tjetër herë, ju, youtubera tjerë, kur e bëni që si rating, mos më shtini aty në listë hiq babush. S'du me konë në listë me kërkon unë babush. Hiq s'jam youtuber unë, s'du mu marrë me këtë punë, YouTube-in e kom veç chill me postu ka njerë kësi video. Edhe ti me vloga, për shembull nuk mundesh ti me vloga nuk mundesh mu kon aktiv si me gaming. Unë për shembull kur kom bo gaming unë, do me thonë e din edhe veti se i kom postu ka dy video në ditje. Kur kom bo gaming unë, i kom postu ka dy video në ditje edhe kom mujt 5 video gjatë ditës, 5 video për një ditë mi ndreq, dytën ditë edhe 5, do me thonë 10 video, për dy ditë kom mujt mi ndreq. Postoj të na ka dy, ja u qet datën kur mu postu, ka dy në ditje, edhe ditën e mirë, naj ditë edhe ki gaming sot dush, ki gaming sot dush. Vloga. Nisja që tash bo vloga të këshyrë sa vloga mush mi bo ti. Mujin e parë kemi bo 10, mujin e dytë kemi bo 7, mujin e tretë kemi bo 5. Ta në kom marrë koha se veç një vlog kur shkon në një qytet tjetër kemi bo. Ma marrë babush. Po më nejse, ju e kini edhe vendin më të mirë atje, maj, vendi më i madh Gjermania është mundesh me shëtit gjithka. Edhe nuk di ka i tje, po super vlog ish dal me shku ti në Fantasyland, a? Aty na si ulaja me hi, asi... Kështu që mos më kuptoni keq diçka për qëtë video, veç ke sqarimi jem që e, tjetër herë Taulant Abazaj DRYT Taulant Abazaj aka Taki të lutna respektoj bile me emna. More shkelna qysh dush thuju në e ma i miri, kom bo ma shumë suba, shkelna qysh dush, veç përmena i qatë emën babush, jo ai ky ai, se na fort mirë e dim se u duhte me shkru emnin me qitë aty. Edhe emnin e tina, edhe emnin e tina, edhe s'ma merr mendja se nuk kom fol fjalë të këqija, fjalë inspiruese për ty kom fol, du me thonë, fjala numër një, hit the gym. Heca babush, heca du me dhez një cigare, qa që më tërë, që mendja s'ta merr. Këtu ku me bo podcast, ki me arti, podcast kismet, nuk ta ka minati, ku me të pa kismet që tu që. Shkruma një mesazh në Instagram, amel underline do a.